Ju njohim edicionin informativ të lajmeve. Kjo është Radio 7. Alianca për Shqiptarët ngre dyshime për blerjen e një objekti në Tetov. Deputeti i saj Adnan Naziri tha se blerja e ndërtesës nga ana e BDI-s në një sipërfaqe për 1400 metra katror është problematike. Sipas tij, kompania që ka pasur fillimisht këtë objekt, njihet një nga kompanitë që ka fituar dhe më shumë tendera nga institucione që udhëhiqen nga funksionarë të BDI-s. Naziri kërkon të di nga BDI se ku do të gjejë 128.000 euro në vit për të shlyer kredin prej 900.000 euro që deklaron se e ka marrë për blerjen e këtij objekti. Lëvizja Besa arrestohet njëherë kundër Ballkanit të Hapur, përmes një kumtese thuhet se çdo nism rreth ndonjë organizimi unifikues të rajonit duhet të ketë nismëtar Maqedoninë e Veriut, Shqipërinë dhe Kosovën, si shtete të cilat përveç unifikimit ekonomik kanë orientim të qartë për perëndimor. Për Besën ky orientim i mungon Serbisë. Shtrohet pyetja se çfarë bën një shtet i NATO-s si Maqedonia e Veriut në një nism ku lider kryesor shfaqet Serbia, e cila është ndër shtetet e pakta që i ka lënë të hapura dyert për Rusin. Kur e gjithë bota po dënon agresionin rus në Ukrainë, thuhet në reagimin e lëvizjes Besa. Sipas saj, kjo është dhe një dëshmi se Ballkani i hapur pa Kosovën të njohur nga Serbia si shteti pavarur dhe sovran, nuk ka asnjë kuptim si organizim rajonal. Kryeministri bullgar mohon që të jetë nën presion për çështjen e Maqedonisë së Veriut. Kiril Petkov tha se nuk bëhet fjalë për presion politik dhe se nuk do të bëjmë asgjë nën presion. Ajo që po bëjmë është të shohim nëse dëshira dhe nevoja bullgare për mbështetjen e bullgarëve në Republikën e Maqedonisë së Veriut mund të garantohen përmes procesit evropian. Do t'ja lëmë ministrisë jashtme sepse janë duke negociuar tani, tha kryeministri bullgar. Rajoni. Qeveria e Kosovës angazhohet të shtojë 500 megavat deri në vitin e ardhshëm burimet e energjisë rinovueshme. Në një konferencë për shtyp, ministri i ekonomisë tha se kjo strategji paraqet rrugën e re në për të cilën Kosova do të eci pa bërë sistemin energjetik më të pastër, më të besueshëm dhe më të decentralizuar. Në këtë strategji kemi dhënë zgjidhje të reja që ndërthurin të tashmën në sistemin ton me të armën drejt së cilës kemi planifikuar të ecim. Kjo ndërthurje është vendosur në horizontin e zhvillimeve jashtëzakonisht të shpejta teknologjike që po ndodhin në sektorin e energjisë globalisht. Mirë po edhe përball zhvillimeve geopolitike e ekonomike të cilat jemi duke i parë gjatë viteve të fundit. Artane Rizvanolli nënvizoi se integrimi i tregut me Republikën e Shqipërisë është prioritet për Kosovën. Hapi i parë më i rëndësishëm në këtë drejtim do të jetë funksionimi i plot i bursës shqiptare të energjisë Alpex, gjë që pritet që nga fillimi i vitit 2023. Qeveria Republikës së Kosovës është po ashtu e përkushtuar të rrisë planifikimin e përbashkët të sistemin energjetik me Republikën e Shqipërisë, bashkinvestimin në termocentrale me gaz natyror për qëllim të mbulimit të kërkesës bazë dhe ose për fleksibilitet të sistemit. Ndërsa në lidhje me marrëveshjen që pritet të nënshkruhet mes Kosovës dhe Serbisë për energji në veri, ministri sqaroi se parashihet realizimi i marrëveshjes së Brukselit të vitit 2015. Për detaje, besoj që do të njoftoheni në momentin që realizohet marrëveshja, mirë po, do me thënë, parimisht, në esenc është realizimi asaj marrëveshje. Dhe me rëndësi është që ajo lejon që të filloj faturimi brenda disa muajsh në rastin më të mirë dhe këtë po e synojmë. Marrëveshja lejon që të filloj faturimi brenda disa muajve në veri të Kosovës dhe një zgjidhje sa më shpejt e çështjes faturave. Ministri i Financave, Punës dhe Transfereve të Kosovës, Ekuran Murati, në Komisionin për Shëndetësi dhe Mirëqenie Sociale, pranon se tërheqja 10% të mjeteve të trusit në vitin 2020 ja ka lënë qeverisë aktuale barrën prej rreth 110 milion euro. Do të ishte më së gabuar, pra që në çfarë do mënyre të preket trusti, për shkak se e shkatron sistemin ekzistues pensional që kemi dhe e vënon në rrezik pra çfarë do planifikimi për të ardhmen dhe për gjeneratat e reja, pra ose për gjeneratat që pritet të dalin pension, për ta pasur një pension të dinitetshëm dhe një pleqëri të sigurt. Sipas tij, në këto kushte qeveria është detyruar të paguajë borxhin që ka lënë qeveria e kaluar dhe si pasoj, rritjen e disa pensioneve duhet ta shtyjmë ose ngadalsojmë. Duhet shohim që në kuadër të sistemit pensional që kemi, të bëjmë ndërhyrje dhe përmirësimet e nevojshme që në njërën anë pra sigurohemi për një trajtim të drejtë barabartë dhe të dinitetshëm dhe në anën tjetër edhe nuk i shterim apo nuk i tengarkojmë mundësitë buxhetore dhe fiskale. Me vendim të qeverisë sot, qytetarët që tërheqin nga trusti më pak se 1000 euro do të kompensohen. Kryesia e Kuvendit ka caktuar për 16 qershor seancën në cilën është paraqitur të shqyrtohet dhe projekt ligji për ndryshimin e ligjit për fondet pensionale të Kosovës, miratimi i cilit
do të lejonte të rreqen deri në 30% të kursimeve pensionale nga ana e qytetarëve. Nisma ligjore e opozitës nuk ka mbështetjen e ligjvënësve të partisë kryesore në pushtet. Ndoqët lajmet shkurt në Radio 7, zëri pozitiv i qytetit.